Kthehemi në studio me mua është gazetari Blendi Febziu, mirë se erdhe Blendi. Mirë se gjeta. Atëre, do doja një opinion paraprak për dëshminë e sotme. Albert Veliu ka dalë tashmë me zë dhe me figurë, thotë jam unë personi që kanë folur me Agron Xhafajin, më ka orientuar për trafik të mëtejshëm, droge, etjere, etjere. Si e shikon gjithë këtë bashkë me përgjimin sanor? Një komplikim shumë i madh i ngjarjes në vijim. Dje është deklaruar, pak në këtë kuptova unë edhe nga kryeministri, nga Xhafa, që kjo bisedë nuk ekziston, pra nuk është bërë. Sot më ka tërhequr vëmendjen në momentet e mëngjesit kur përgatitesha për shkuar në punë që gazeta Panorama, mos gaboj se dikush tjetër, por Panorama pak të pashun nxorri njoftimin që policia ka shkuar të kapi bashkëpunëtorin X, që quhet Albert, dhe pikpyetja e parë ishte po ku e dinte policia se kush është ky person, përderisa kjo bisedë nuk kishte ekzistuar, se nëse ndjekim versionin që kjo bisedë nuk është ekzistuar, por është ja aktrimi dy aktorëve të dështuar, atëherë i bie që duhet shkosh djesh aktorin, jo djesh personin konkret. Kështu që në këtë moment un pa dhënë pikpyetje të madhe që lidhej me faktin që binte poshtë dëshmia një ditën parë, e dyta dalja e vetë personit e ka komplikuar çështjen, por njëkohësisht dhe e ka thjeshtëzuar më shumë, sepse tashmë të paktën organet ligjvënëse kanë shumë kollaj të bisedojnë me personin, ai ka bërë një dëshmi publike, ka shpallur në është vendosur në rolin e një personi po e quaj të penduar, nëse mund ta quajmë, megjithëse nuk bëhet fjalë për të njëjtin status juridik, po them në aspektin mediatik. Dhe çështja duhet zbardhur. Problemi është që këtu nuk ka ndonjë kokrevitje shumë të madhe. Këtu kemi një audio përgjim, kemi një dëshmitar, ka një palë që pretendon që kjo është e vërteta, dhe dëshmitari del vetë me zë, me figurë dhe e pranon. Kemi një palë tjetër që e mohon. Lehtësimi është shumë i lehtë. Prokuroria e di shumë mirë kush është personi, ku ka qenë në burg, a është njohur me Agron Xhafën, a janë takuar bashkë. Atë mund t'i japim më shumë detaje për takimin dhe për personat e tjerë të involvuar. Tani këtu është dhe një problem që lidhet me një çështje, pra janë dy aspekte, është çështja morale dhe është çështja juridike. Si e shikon në raportin moral, politik, ligjor, zotin Xhafaj dhe mëtej kryeministri? Raporti moral është shumë problematik, unë shoh më shumë problematik momentin e parë, pra unë kam pasur dijen, kam qenë i pari që kam publikuar në mos gaboj vitin 2002, dosjen e ndalimit ndali të vllajit zotit Xhafa në atë kohë në gazetën Korrieris bashku me Alfred Pezën, dhe në atë kohë ideja ka qenë që u ndalua, bëri atë dënimin sa ishte, se nuk u ndoq në vijimsi, dhe për këtë ishte larguar. Natyrisht që ka histori tilla në Shqipëri, ka histori edhe në vende tjera, një person që vuan një dënim, e kryen dënimin dhe ai rehabilitohet. Në momentin që u publikua fakti që dënimi ishte në formës prerë në 2012 dhe personi nuk kishte bërë asnjë ditë burg, natyrisht që kjo moralisht e rëndon të tej mase pozicionin në zotit Xhafa. Imagino një ministri brëndshëm që të nëton të qojë në burg, të ndëshkoj shkelësit e ligjit, kurse vlajti që është një shkelës ligji në një apsirë të bashkimit Europian nuk shkon të kryej dënimin. Pra këtë në këtë aspekt moral ishte çështja e justifikimit ligjor që ka apo s'ka urdhër kërkimi, unë nuk e di, nuk i hy dieni se si, domethënë anës ligjore, po flas për pjesën morale. Ndërkohë sa më shumë komplikohet situata, aq më keq është. Unë kam pasur të njëjtin qëndrim për zotin Semir Tahiri, që kur doli çështja e shitjes dhe shitbleres makinës dhe rasti i tij me Zaganin, është më normale që ministri jepë dorëheqjen. Në rastin e Xhafës kemi dhe një problem të dytë që unë gjykoj që ministri duhet kishte të paktën duhet ishte tërhequr nga drejtimi i ministrisë brendshme. Në momentin kur Ilir Usmajlit i doli një përgjim vllajti, dhe në momentin kur Ilir Metës i doli një përgjim, edhe Ilir Meta deklaroi, ka deklaruar të nesërm në studion e emisionit të Binim që është një montazh dhe nuk është i vërtet, pra që fjalët janë montuara. Të dy dhëndorëqen, argumentimi i asaj kohe ka qenë që cila prokurori në botë, aq më tepër në Shqipëri, do të mund të investigonte ministrin e drejtësisë siç është Usmajli ose zëvendës kryeministin dhe ministrin e jashtëm siç është Meta në kushtet që ata janë detyrë. Kush do jetë ky prokuror në Republikën e Shqipërisë si do thrasi ministrin e brendshëm sot dhe t'i bëj pyetje të vështira apo të hetoj pasurinë e ministrit të brendshëm? Është e pamundur. Dorëheqja shkon në lehtësimin e hetimit. Nëse hetimi nxjerr që vllai i zotit Xhafa është i implikuar, unë nuk mendoj që kjo është përgjegjësi ligjore e Xhafës. Xhafa nuk mban përgjegjësi ligjore për vllain e tij, por natyrisht mban përgjegjësi morale. Nëse hetimi nxjerr që po e quajmë përgjimi ose personi është i përdorur e skenuar, Xhafa ka të gjitha drejtën të kthehet në çdo lloj pozicioni në qeveri. Nuk e din detyrën e ministrit të brendshëm, ajo kam pikpyetje për që është në ministrit të brendshëm, edhe këtë tani duhet ta themi hapur, Shqipëria nuk është më një vend i tillë karagjoz që çdo i huaj të thotë që u mbyll një telenovel me një ministër të brendshëm që ishte zakushëri që merreshin me drogë
dhe emrin e tij e përmendin dosi, se nuk e di përgjegjësinë, përgjegjësinë do ta vërtetojë gjykata. Dhe tani del një tjetër ministër që ka një histori të vëllait, po ashtu dënuar për kokainë, edhe që s'e ka kryer dënimin. Tani ka ky vend një njerëz që mund të shkojë ministri i brendshëm, paktën ministri i brendshëm i ka lidhë drejt për drejtë këto dhe mos ketë këto. Si mund të sillet një politikan, një deputet, një ministër, një qeveri e tjetër të vendeve të Bashkimit Evropian ku ne po tentojmë trokasin, nëse vazhdimisht ju vijnë histori të tilla. Thotë mjaft prap këta me këtë histori. Pra në këtë aspekt unë mendoj që Xhafa dhe Rama nëse s'donte ta doritë, duhet bënte një switch, ta ndronte në një ministri tjetër dhe ministri i brendshëm që është involvuar drejt për drejt nuk mund të qëndronte për këtë arsye. Dakor, të dyja palët në fakt akuzojnë njëra tjetrën për krimin e organizuar. Partia Socialiste thotë është një inskenim mafioz sepse Xhafa i po godoi të rënë. Kjo është histori, kjo është histori shumë e thjeshtë. Partia Demokratike nga ana tjetër thotë narko kjo është politik, shteti, Mirela, dhe në Shqipëri ka vazhdimisht një tentativë për të mos ta zbardhur deri në fund çështjen. Un kam qenë javën e kaluar, kjo nuk është një histori që kërkon zbardhje të madhe. Ktu kemi një denoncim bërë nga Partia Demokratike, prokuroria duhet vepronte menjëherë. Prokuroria ka rritur në studion e emisionit Opinion të paktën 3 raste pa mbaruar emisioni. Më ka marrë Artan Hoxhën pa dalë nga dera e televizionit Klan për t'i marrë celularët sepse ka nxjerrë një sekret të hetimit. Ka ardhur, ka konfiskuar videon prifti ky Beqiri, më duket, zëvendës ministri, ku ai kishte filmuar dhe veten duke ndar para, ka ardhur në studio për ta bërë këtë gjë. Ka ardhur në studio të konfiskojë videon e Elbasanit ku dukej një makinë keqbërëse shikodiste, makinën e policisë. Pra i ka marrë në kohë reale. Kjo është dhe një rast i katërt madje që ka qenë me emisionin Stop që ne e kemi ritransmetuar plot dhe kanë ardhur për ta marrë pa mbaruar emisioni, pra në kohë reale pa mbaruar emisioni. Po ashtu në një emision tjetër, një deklaratë e Artan Hoxhës është bërë indicie për të filluar një hetim ndër më të mëdhenjtë në historinë e këtij vendi, policor në historinë e këtij vendi. Si shpjegohet që bëhet një deklarim i opozitës dhe 24 orë nuk reagon askush nga prokuria? Dhe unë po them edhe një herë, për sa kohë institucionet nuk japin drejtim, kjo do kthehet në lojë politike. Që do thotë, tani është shumë e thjeshtë. O ka drejt njëri, o ka drejt tjetri. Prokuria mund ta verifikojë zërin. Prokuria mund të verifikojë të gjitha, me të gjitha metodat direkte dhe indirekte, dëshminë e Albert, si quhet, Veliut, për të vërtetuar nëse është e vërtet, apo së është e vërtet. Dhe për sa kohë, prokuria mund ta bëjë këtë në një kohë rekord, pra të paktën do të ndihmonte shumë në krijimin e një situatë normale. Dhe sot e tutje, do të krijuar një klim në të cilën akuzat verifikohen me seriozitet, marrin përgjigje me seriozitet, dhe ata që i bëjnë duhen përshëndetur nëse akuzat janë reale dhe duhen ndëshkuar nëse akuzat janë false. Mendon që do të ketë një skenar Maqedonas, duket pak a shumë si fillimi i bombave të Zaevit, filluan me përgjime, përgjime, përgjime. Ka një pikë madhe kush po përgjon, është një pikë pyetje që edhe unë e kam bërë vetes, ka disa po e quajnë atë pjesën quhet Tirana informale, ka disa platforma që janë hedhur, bëhet fjalë për përgjime të rastishme ku mund të kenë rënë, mund të bëhet fjalë për përgjime që kanë ardhur për t'ia ruajtur si edhe për formë shantazhi njëri tjetrit, mund të jetë një përgjim që mund të ketë ardhur nga shërbime partnere, ne nuk e dim se si ka ndodhur kjo, këtë unë nuk di të them. Më duket pak larg skenarit Maqedonas, sepse skenari Maqedonas ishte në një rrethant tjetër dhe erdhi po ashtu për zhvillime gjeopolitike të ndryshme nga ato të Shqipërisë. Unë di dhe dëgjova pak më parë dhe zotin Bylykbashi, i cili ka deklaruar që ka dokumenta të tjera. Në fakt, në momentin e parë që doli dokumentet e Partisë Demokratike deklaroi që ka dokumenta prapë, unë nuk e besova. Doli edhe një dokument i dytë, ata deklaruan që kanë të treta dhe në momentin që ka dalë dokumenti audio, ata e konfirmuan edhe në studion e emisionit tonë që ka dhe dokument video për këtë çështje. Kështu që unë nuk isha e sigurt se për çfarë video bëj fjalë, kjo që pash sot. Ata deklaruan që kanë dokumenta të tjera në DNA-n time nga perceptimi i dhe informacioneve që vijnë, bëhet fjalë jo vetëm për një ministër, por edhe për një antar tjetër të kabinetit, për të cilin po ashtu ka materiale të regjistruara komplementuese, se çfarë lloj materiali, se çfarë lloj komplementimi. Pra bëhet fjalë për trafiqe, bëhet fjalë për korrupsion, bëhet fjalë për afer, këtë nuk mund t'ju them. Dakor. Megjithatë nuk e sheh, domethënë skenarin e Maqedonas, një destabilitet, një nuk mund të ta them, nuk mund ta konfirmoj, nuk mund. Në gjykimin tim më duket pak i vështirë. E qartë. Si po luhet karta e negociatave me Bashkimin Evropian? Opozita thotë të çelë negociatat pavarësisht gjithë sulmit që ka nisur me përgjimet. Rama thotë kjo opozitë që nisi mailet etj. Unë nuk mendoj se kjo ka në një lidhje natyrisht. Apo është alibi e Ramës? Unë jam krejtësisht që opozita ta mbështesë me forcë, me gjithë zërin e saj çështjen e integrimit të Shqipërisë,
çështja e integrimit të Shqipërisë nuk lidhet as me Fatmir Xhafën, as me Semir Tahirin, lidhet me të ardhmen e fëmijëve tanë dhe të ardhmen e shqiptarëve, por nga ana tjetër po shoh një skepticizëm që ndoshta jo thjesht për hir Shqipërisë, por në përgjithësi një skepticizëm. Më kujtohet i rreth 10 vjet më parë kryeministri Berisha ka quajtur albanofobët kur ka folur për këtë çështje. Tani mua më duket krejtësisht e padrejtë dhe jo dinjitoze që tre vende që dominohen në masën më të madhe nga shqiptarët ose në 1/3 të tyre shqiptarë, do të Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, 1/3 apo pse cilës është shqiptare, të jenë tre vendet e vetme që ngelen në bish të plot të integrimit. Tani unë nuk besoj që në këtë Europë me 1001 probleme, me popull që kanë qenë shumë më problematik se ne, me popull që kanë hapur luftra dhe kanë përgjakur gjysmën e Ballkanit, shqiptarët që kanë më problematikë dhe meritojnë trim të fundit. Dhe është më mirë që Europa të jetë hapur dhe drejt për drejt. Unë insistoj dhe njerë, nuk jemi në më problematiket, ka pasur vënde që janë shtyrë bashkimin Europian kundër të gjitha rekomandimeve. Sot, Komisioni Europian ka rekomanduar hapjen e negociatave me Shqipërinë. Komisioni Europian ka qenë totalisht kundër aderimit Greqisë në vitin 86 në Mosgaboj në bashkimin Europian, sepse nuk plotëson të asnjë nga kushtet. Komisioni Europian ka qenë kundër në fillim për Spanjë dhe Portugalinë, sepse nuk plotësonin kushtet, nuk ishin në të njëjta standarde me vendet e tjera dhe vendimi më morë gjeopolitik. Ndërkohë që Shqipëria bën bëkat gjitha detyrat e shtëpisë, t'japin 5 kushte, plotëson 5 kushte, t'japin 3 kushte, plotëson 3 kushte, dhe në momentin e fundit bëhet, kjo ngjan pak me historinë e Turqisë që sollën vërdall, pavarësisht gjithë problematikës që patin, mbasi Turqia tentoj të bënte detyrat e saj shtëpisë, pra të bënte reformat që shkonin drejt saj, dhe kushti i përfundimi është kjo Turqi që shohim sot. Kështu që në këtë aspekt, unë nuk do hyj fare debatit brendshëm shqiptar, unë do them qoftë Europa ka një problem që lidhet drejt për drejt me shqiptarët, le ta dim, mos aspirojmë as ne të lodhemi për këtë drejtim. Ne kemi një aspirat pa diskutueshme europiane dhe një perspektivë drejt bashkimit evropian për historitë e saj të brendshme, pra të kontestimet e brendshme, për hir të paragjykime, për hir të 1100 probleme, Europa është refraktare. Nuk i bëjnë asnjë gjë Europës 2.2-2.3 milion shqiptarë që kanë mbetur këtu, nuk i bëjnë asgjë Europës 2 milion shqiptarë të Kosovës që kanë mbetur atje, 4 milion janë një lagje e Londrës apo një lagje e Parisit, kështu që në këtë aspekt më duket absolutisht e papërlishur dhe e pajustifikueshme kjo sjellje e Europës ndaj shqiptarëve. Le të bëjnë si duan, nuk varet nga ne, nuk e kemi ne në dorë këtë gjë, po është më mirë t'i thonë gjërat drejt për drejt. Nuk janë shqiptarët delja e zezë e Europës në asnjë mënyrë. Thash edhe njëherë tjetër, ju është hapur, ju janë hapur negociatat vendeve si Malizi, i cili ka 30 vjet që e mban një ekip basketbolli pushtetin dhe spyt për asnjë nga standardet e demokracisë, janë hapur vende si Serbia, si ka përgjakur gjysmën e Ballkanit me histori dhe i ka shumë më tepër problem sesa ne një sër. Çështesh, ndërkohë ne na vazhdojnë të na kërkojnë kushte mbas kushte kjo lidhet. Natyrisht ne kemi gjithë mëkatet tona, por kjo nuk justifikon sjelljen e Europës. Të falenderoj shumë Blendi për gjithë opinionin që ndat në studio.